Skandalet e ndodhura në spitalin onkologjik kanë nxitur reagimin e qytetarëve, por duket se nuk janë as pak të habitur pacientët të cilët marrin shërbim pranë këtij spitali. Ata shprehen se rastet e publikuara janë vetëm një pjesë e vuajtjeve të tyre të përditshme, ndërkohë që shqetësimi kryesor mbetet mungesa e medikamenteve. Një ditë pas publikimit të skandalit në spitalin onkologjik, ku pjesëtar të stafit mjekësor u përfshin në një skem përfitimi monetar në kurrizë të pacientëve që sorollaten dyerve të spitaleve, këta të fundit janë paraqitur sërish pranë onkologjikut duke pritur në radhë për marrjen e shërbimit. Pacientë e familjarë të revoltuare konsiderojnë skandal atë që u është bërë personave të prekur me sëmundje tumorale. Është mizerabël. Duhet vendosë qeveria e Tiranës se njerëzit këtu vdesin. Edhe ata doktorët i marrin paratë ato në shtesë rroke. Ka pasur ndonjë rast personal? Ja, ka pru burrë motës aty, që ka 2 ditë edhe. Çdo gjë duhet paguhet. Ja, futdor, na. Ku je këtu më bu? Ku? Dish paguash në spitalin ti njerëz janë duke vdekur, duke dhënë shpirt? Është krim. Duhet të dënohet të gjithë ata mbitarëve, hajdutët, kriminalët. Pas kare. Rasti është vërtet, është turshme, është normal. Nëse i kanë bërë ato veprim, mirë e kanë bërë. Ata që i kanë bërë ato le ta hanë kurrizës. Po i dëgjom. Çfarë mendimi keni? Skandal. Ata duhet futen burg. Faktikisht është shumë e tmeshme. Një paciente në moshë të re që merr trajtim në spitalin onkologjik ka denoncuar mungesën e medikamentit Fezgo. Teksa tregon se mjekët i kanë thënë ta zëvendësoj me Herceptin, çka ngjalli pakënaqësi tek pacientja. Fezgo në dozë të parë mungon, në vend të asaj japin Herceptinin që është vetëm një përbërës. Jo me du përbërës si është Fezgo. Është jeta ime në dorë dhe unë më mungon ilaçe kryesor. Si të thanë mjekët? Do marrësh Herceptinën se e bën punën ajo, po unë nuk jam ignorante se kam lexuar edhe i di. Që Herceptina ka vetëm një përbërës dhe lufton qelizën vetëm nga koka. Fezgo ka dy përbërës dhe lufton nga koka dhe nga bishti. Po më shkurtoi dieta, përveç se kancerit tani po më shkurtohet nga stresi. Afrimi që ishte në brembra është në punë dhe thot doktoresha shko tako afrimin. Afrimi thot prit shko tako doktoresha. Ndërsa kryerja e analizave në privat apo blerja e ilaçeve në farmaci duket se është kthyer në situatë të zakont për pacientët, të cilët këto shërbime nuk e marrin dot në spitalet shtetërore, edhe pse këto të fundit e kanë për detyrë t'ua garantojnë pacientëve. Po ilaçe sa lekë ju shkojnë në muaj? 50-60. Te cila farmaci ju kanë thënë me emër për shembull? Te rrugë Çelikota. Ju kanë orientuar vetë mjekët që të shkoni aty? Analizën atje djagut me ata, po atje për në shtetis funksionon analiza, që qëtë bërë? Ku e keni bërë? Në pasan. Në spital shtetëror apo në privat? Në zonë, privat. Sa lek ju shko? Në shko 5.000 lek. Për ilaçet sa argjoni? Për ilaçet ne jemi të maru së kësë pension njësa. A dhe reburësime, s'ka, jo. Për ilaçet sa argjoni 29.000 lek mujët. Nuk i keni marrë nga spitalit? Ja, ja, gjithmonë, në gëmë për... Edhe kemi blerë, edhe ka pasu hospital. Detirohem se jam qytetare, blej kudo, po s'ke këtu jashtë. Më rimbursimi është që të paguaj rreth 80-90 lekë muaj për dy ilaçet. 7 masa sigurie janë firmosur nga Prokuroria e Tiranës, nga të cilat 2 arrest në shtëpi dhe 5 detyrim paraqitje për pjesëtar të stafit në spitalin onkologjik në QSUT që bënin biznes me jetën e qindra pacientëve me sëmundje tumorale.